Kampioni i botërori i Formula 1 Verstappen shet makinën e tij për bamirësi. Ka aneks një nga treshët kryesore në Evropë për shitjet në internet për makina të përdorura. Njoftoi se kampioni i botërori i Formula 1, Max Verstappen, do të shesë makinën e tij Honda Civic pas përfundimit të kampionatit të Formula 1 të vitit 2021. Makina do të dalë në shitje më 23 dhjetor për 33.333 euro dhe të ardhurat do të shkojnë për bamirësi. Verstappen përdori Honda-n e tij të personalizuar për të arritur pistat në Formula 1 në mbar botën gjatë gjithë sezonit. Jam shumë i lumtur që makina ime kontribuon në një kaos të mirë, si ajo e mbështetur nga Wings for Life, komenti i Verstappen. Shpresoj që pronari i ri të shijojë ngjarjen e tij po arsa unë, shtoi ai.